Falë ndertë që keni ardhë. Më sot unë po prezentoj para jush kryetarë në ardhë shumë të Prishtinës, Zotin Arban Abrashi. Zoti Abrashi është aktualisht deputet i Kuvendit Republikës Kosovës. Ka qenë mandatin e fundit qeveris Ministri i Punës dhe Mirëqenje Sociale. Më parë ka qenë zavendës Ministri i Integrimeve Evropiane. Dhe një periudhë dy vjeçare ka qenë këshilltari i Ministrit për Administrimin e Pushtetit Lokal. Është antari kryesisë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, i Këshillit Përgjithshëm, është veprimtar i Kamot shumë i LDK-s. Ka përfunduar studimet master në Universitetet e Britanisë Madhe, në fushën e integrimeve evropiane, bashkëpunimit me sektorin privat, me cilin ne kemi arritur që të punësojmë rreth 40.000 vetë gjatë këtyre dy viteve, në fushën e mirëqenjes sociale, me rritjen e asistencës sociale gjatë kësaj periudhe për 25%, në zgjidhjen e problemit veteranëve të UÇK-s, problemi i cili nuk ka zgjedhur për 17 vite dhe kemi zgjidhë brenda këtij mandati, në zgjidhjen e problemit të pensionistëve kontributdhënës, prap problemi i cili nuk ka zgjidhur gjatë periudhës prej pasluftës dhe është zgjidhur gjatë këtyre dy vite gjysmë duke arritur pensionet nga vërtet nga 140 deri në 230 euro dhe kemi arritur që të sigurojmë pensione të dinitetshme. Zoti Abrashi do të punoj që qyteti Prishtinës të përngjaj një kryeqytetit vërtet, një qyteti metropolitan që do të ndërlidhet edhe me komunat përreth Prishtinës dhe zhvillimi ekonomik do të jetë zhvillim integruar, ashtu që do të jetë zhvillimi urban dhe zhvillimi infrastrukturës. Do të bashkëpunoj me gjithë qytetarët e Prishtinës dhe qytetarët e Kosovës, sepse këtu nuk është fjala vetëm për një komunë, por është fjala për qytetin e Republikës Kosovës. Ju njoftoj se ne për poshtë Zotit Abrashi kemi pasur edhe kandidat tjerë për kryetar të komunës Prishtinës. Ka qenë Zoti Ismet Beqiri që është një veprimtar i Kahmot shumë i LDK-s, deputet i Kuvendit të Kosovës, kryetar i grupit parlamentar, ish kryetari i Kuvendit Komunal të Prishtinës, ka pas për krahjen zonja Vjosa Osmani, e cilë është deputet e Kuvendit Kosovës, ka patur për krahje pashtu Ilir Abdigjiku, që është prap deputet dhe është eksperti ekonomis, dhe pashtu ka pas për krahje edhe kandidat jonë për kryeministër zoti Abdulla Hoti. Mirë po gjithë këta individualisht dhe ne në mënyrë të përbashkët, kemi vendosë që Zoti Arban Abrashi tjetë kandidati ynë, ndërka që ta ketë përkrahin në gjithë këtyre kandidatve dhe të punojmë bashkarisht edhe nivel lokal edhe nivel qëndror në mënyrë që të kemi një ndërlidhje të funksionalit të përgjegjësive që i kemi për ndërtimin e misioneve tonë. Faleminderit media, qytetarë, pranishëm gjithë, më lejoni të them 2-3 fjalë, me të vërtet jam i nderuar për besimin cilin më ka dhënë Lidhja Demokratike e Kosovës për të garuar për të parin e Prishtinës. Falenderoj edhe familjen për përkrojën në cilën e kanë shprej gjatë kësaj kohë. Dhe si që jemi gjithë dëshmitar, ne shehëm se Kosova është në luftë mes dy ekstremeve. Dy ekstreme cilat po përpjekën në kuvend, po përpjekën në garën të Prishtinës, ku fatkeqësisht qytetari i Kosovës, këtë rast edhe qytetari i Prishtinës, është vetëm një instrument për të ardhur në pushtet. Koncepti im politik dhe praktik për Prishtinën ka të bëjë që qytetari i Prishtinës të jetë në fokusin tonë, që të ndaj hallet me ta, që të ndaj brengat me ta, të ofrojmë zgjidhje të përbashkëta për problemet e qytetarëve të Kosovës dhe të Prishtinës. Qytetari i Prishtinës ka problem me ngrohje, me ndriçim, me ndotje akustike, me ndotje mjedisore, me parkingje, me transport dhe shumë probleme tjera, dhe unë si kryetar i Prishtinës i arshëm do të mirëm me këto probleme. Nuk do të mirëm me qështje regionale, nuk do të mirëm me qështje ndërkomtare, nuk do të mirëm me qështje qeveris, do të bashkëpunoj me qeverin, do të bashkëpunoj me kuvendin komunal që të ofrojmë zgjedhjet qytetare të Prishtinës, njërë që Prishtina të frymoj lirëshëm dhe Prishtina të përngjaj një qyteti evropian.
Ne gjatë fushatës zgjedhore do të prezentojmë planin konkret se si do të duket kjo Prishtinë. Ne veç kemi punu bazat e këti programi, por do të kemi konsultime edhe me qytetarë që të marim shqecimet të tyre, brengat të tyre, propozimet të tyre. Kuvendi Komunal i Prishtinës, bugjeti i Prishtinës është shumë fleksibil për të ofru zgjidhje. Është fleksibil për të ofru zgjidhje për Dardaninë, për Ulpianën, për Matinë, për fshatrat, për turizmin, për Badovcin, për Gërmin, dhe kemi plane konkrete si të ndodhë kjo. Prandaj falenderoj edhe njëherë Lidhën Demokratike të Kosovës për besimin, kryetarin, nënkryetart, kryesin, familjen për përkrahje dhe gjithë juve mediave, cilët më keni përkrahur gjatë kësaj pune 2 vjeçare si ministri i punës dhe mirëqenies sociale, dhe besoj që kjo do të më jap edhe më jap më shumë konfidencë se do të dalim shumë të suksesshëm në punën tonë dhe në udhëheqjen e Prishtinës. Faleminderit gjithëve. Tani simbolikën vete tregon se jemi afër marrjes së kësaj zyre, po gjithashtu tregon një shesh i cili është shumë afër zyres, pranë zyres së kryetarit, pranë komunës dhe nuk është investuar në të me vite tëra. Prandaj kjo shihet edhe këtu dhe ne mendojmë që me këtë çësje, me punë konkrete të vogla do të ndryshojmë jetën e qytetarëve të Prishtinës.